5 njerëzit më të pasur në Shqipëri. Instituti Europian Pashko, pjesë e iniciativës europiane për edukim EEI dhe botimet MAPO janë të vetmet institucionet të cilat janë marrë me studimin e pasurive të sipërmarrësve shqiptar. Studimi i bërë gjatë vitit 2017 që rëndit 5 sipërmarrësit më të pasur në vend bazohet në analizën e të dhënave zyrtare sipas bilanceve të dorëzuara në QKB. Si rezultat i kësaj analize, konkludohet në listën e ponderuar të top 5 sipërmarrësve më të pasur të vendit. Numri 5. Tom Doshi. Tom Doshi ka lindur në Shkodër më 6 qershor 1966. Është biznesmen dhe politikan shqiptar, deputet i Partisë Socialiste për 3 legjislatura të njëpasnjëshme duke filluar nga viti 2005. U fut në politik me Partinë Socialiste në ndretimin e Fatos Nanos gjatë legjislaturës që filloi në vitin 2005. Pas largimit të Nanos dhe ardhjes së Edi Ramës, vazhdon dhe kontribon në PS. Për sa i përket jashtë politikës, Tom Doshi ka realizuar një sër manovrash në fushën e biznesit duke blerë dhe përvetësuar biznese të ndryshme, si për shembull, fabrika e përpunimit të qumshit Aika dhe ndërmarrja më e fuqishme farmaceutike në vend Profarma. Nga analiza e të dhënave zyrtare sipas bilanceve të dorëzuara në QKB, Instituti Europian Pashko, pjesë e iniciativës europiane për edukim EEI dhe botimet MAPO, kanë dalë në konkluzionin që vlera e pasurisë së Tom Doshit kap shifrën e 400 milion eurove, edhe pse vetë deputeti ka deklaruar shumë pak se aq. Numri 4. Behar Çukaj. Behar Çukaj është pronar i kompanisë Bolv Oil, i cili është krijuar në 21 janar të vitit 2003. Aktiviteti kryesor i kompanisë Bolv Oil është import-eksporti dhe tregtimi me shumicë karburanteve dhe lëndëve djegëse, transporti të gjitha llojeve të hidrokarbureve. Bolv Oil ka në zotrim 2 magazina të shitjes me shumicë të karburanteve me vendodhje në Patos, Fier dhe në Mëzez, Tiranë. Në muajin nëntor 2011, kompania Bolv Oil bleu 100% të aksioneve të shoqërisë Porto Romano Oil, e cila ka në pronësi stacionin e depozitimit të karburanteve në Porto Romano Durrës. Nga analiza e të dhënave zyrtare sipas bilanceve të dorëzuara në QKB, Instituti Europian Pashko dhe botimet MAPO, dali në konkluzionin që pasuria e Behar Çukaj ka vlerën e 550 milion eurove. Numri 3. Vasil Naçi. Vasil Naçi është një tjetër miliarder shqiptar i cili rënditet i tretin në klasifikim. Ai është distributori mjaft pijeve popullore në botë si Pepsi, Amstel, cigare e tjerë. Gjithashtu, ai është aksioneri kryesor i kompanisë Agna Investitor, e cila operon në 2 sektor kryesor, shpërndarje dhe prona të patundshme. Nga analiza e të dhënave zyrtare sipas bilanceve të dorëzuara në QKB, Instituti Europian Pashko dhe botimet MAPO, konkludojnë që pasuria e biznesmenit Vasil Naçi ka vlerën e 630 milion eurove. Numri 2. Shefqet Kastrati. Shefqet Kastrati është pronari Kastrati Group. Kjo firmë përfshin brenda vetes 3 kompani gjigante, Kastrati SHA, Kastrati dhe Alpsig. Këto 3 kompani janë të rënditura në top 200 kompanit më të mëdhaja shqiptare, të cilat vetëm gjatë vitit 2017 kanë arritur një volum aktiviteti në nivelin e mbi 500 milion dollarve. Kastrati Group gjithashtu përfshin veprimtari hotelerie, bar, restorantesh, ndërtime e tjerë. Gjatë vitit 2015, pjesë e Kastrati Group u bë dhe Autostar Albania, kompania që merre me tregtimin e makinave të reja të markës së mirënjohur Mercedes-Benz. Kastrati Group identifikohet me tregtimin e karburanteve me shumicë dhe pakicë. Kur themi Kastrati, nënkuptojmë me njëherë karburantet, sepse është një veprimtari 21 vjeçare e kësaj kompanie në këtë fushë. Nga analiza e të dhënave zyrtare sipas bilanceve të dorëzuara në QKB, Instituti Europian Pashko dhe botimet MAPO, konkludojnë që vlera e pasurisë së biznesmenit Shefqet Kastrati kap shifrën e 830 milion eurove. Numri 1.
Samir Mane. Samir Mane ka lindur në vitin 1967 në Korç. Ai është president i grupit Balfin, i cili është një ndër grupet private investuese më të mëdha në Shqipëri dhe rajon. Portofoli i investimeve të grupit Balfin mund të kategorizohet në aktivitete për zhvillimin e pasurive të paluajtshme, shitjet me pakicë, menaxhimi i hapësirave tregtare apo industriale dhe shërbime, telekomunikacion, financimi i konsumatorëve, industria minerare, turizëm dhe agrikulturë. Balfin Group është një aktor kryesor në tregun shqiptare dhe ato ndërkombëtare, duke vepruar në 10 vende. Balfin Group ka krijuar një reputacion të ri si grupi më aktiv dhe inovator, fali ideve të suksesshme të investimeve, të cilat kanë transformuar dhe revolucionuar jo vetëm tregun, por edhe sjelljen e konsumatorëve. Sot, me zyrat qendrore në Tiranë, grupi Balfin është prezant me aktivitetin e tij për tek kufive të Shqipërisë, në Austri, Maqedoni, Malizi, Dubai, Kosovë, Greqi, Itali, Hong Kong, si dhe Amerikë. Nga analiza e të dhënave zyrtare si pas bilanceve të dorëzuara në QKB, Instituti Europian Pashko dhe botimet MAPO, konkludojnë që pasuria e biznesmeni Samir Mane kap shifrën e 1.2 bilion eurove, duke e bërë biznesmeni Samir Mane njeriu më të pasur në Shqipëri.